Se li priu shtash, sfidoni vete në familie, kur është, a ju ka shku java, pe a pos një problem në komunikacion. A pe a pos një kisë kuptim dysjana dikun. Pyu sfidoj si cilin priu shtash, kalzoni, bonu bura. Kap në problemin, më sushit një ata që sjeni. Si shky është për fundimi, 48 orëshuj, qka mas 4 vjetë, me që trend, ku mas 4 vjetë? Apo do një mi i krejt në Gjermani dhe në Zvicër, i dalë flaka. Vim edhe atjena, edhe atje vimna. Edhe atje vina. Edhe atje e bim, njëtën sistem të rënimit. E të rënekut. Kush ka bo ma shumë pare, kush ka bo pare ma shumë. I Ford, Bob, tha let vjetë, tha po këqyria Mercedesin. Aja ke po tha, nese. Që tu këna ro? Kujna mi drejtusët? Ta shpris fetar që i folë për qenin e zi, e aj tjetëri delë konvertim. E politikanë që i të folën për drejten, shtetin lizore të drejten, nese, së të du me zgodë ma shumë. Jo api telefonatat, foni ju, ljubë një përgjësi, aty një që i këni votu. Aty një ljubë një përgjësi. Alo, një rama. Një rama, dhe dikë. Prezentov, ludna. Beare, bre për shtres. Beare, mirë se erë dhe në emision. Mirë se gjerë dhe vabik, po... Dhe që shumë pesimis dhe vabik, sa të shra. Kur në? Shumë pesimis, po të shra vabik, sa të në. Se di që amë nëshme pas optimizm, meni fatë korpi 48 orëve i ki... Po, babik, kjo është vazhdimësie e... Kujna? Kulturës tonë, vazhdimësie, qka na u ka servua vazhdimësie... Kulturës tonë, jo njerë se... Vazhdimësie, krejt qka na u ka servu pej politikanëve, pej televizionëve, prej serialeve... Edhe bishefi tonë, jo, unë e ta ses, ty s'ta shtabi këtu dadën të dridhë, e ta bini ma trapas, tu t'i t'inxje paret, tu t'i zhujt paret, po t'i e ndron kanalin. Po na e kona babik. Po na e kona babik. Po na e kona babik. Po na babik se këna ndryshu standart, babik, o këna ndryshu standart. Hajnit së dithojnë e i gjimë shumë. Babik, vedesia e kombit dhët në kanë, vedesia poplit dhët në kanë, kultura, shkolla. Që ka në dhe kësa qësë një? Ma shumë na e kona 5 euro haram, babik, se 50 euro me punua, me më fidua. Po dhe në shpikur të shkojnë, thujnë a i zoti, po rrina e peja, kishë bërë një të pasel. I zoti, e mashtrova, jelëshova. Qëka ndodhi kësoj shosë një e? Se kultura jonë, qëre, neve na e kanë sunu 23 vjetë mas luft e kodin tonë, zakonorë, tonë a thonë primitiv. Qati kodi që na e këna pas, kur Evropa e në konë halon e për Lisa. Qati kodi që na ka mojt 500 vjetë në Turqi, e 200 vjetë në Serbi, e në Bulgari, e dreshën e të birit, nga kam bajtë së në konë gjallë. Qëka ndodhën kësë shosini, babiko? A dinë më thonë dikush, qëka i boni vaki kësë shosini e që ndryshoj qitë të norma, e ndryshoj qitë këtë standartë? Qëka ndodhën kërë dhe? Ndodhën, bravo që e mashtrove, se i zoti e qelëshove. I zoti e qelëshove. Ajde ti këmë tonë për këti veni, më shlyftojnë a për këtë ven. Ti këmë tonë se gjithkun është ma njësë në ven tonë, babik. Kër nga vjen koha vdekjes, kena më këti me vdek prapë të. Po, po. Se prapë vore tonë e në matë mire se ata djetë. Jo, se du të mi marru dhe vore në madhe, na po, kushereci. Do të me luftu, babik. Do të me luftu për me qëndru këtë. Sa vjeqarje? Do të me luftu, babik. Sa vjeqarje, babik? Urna? Sa vjeqarje? Unë jam 40 vjeqarë. 40 vjeqarë. Babik, ishte këna si... Babik, nuk bëshë të babik. Nuk bëdë me lakmu në sanë që fiton shpejt. Këshëri babik emisionet tona, këshëri serialet që transmentohen të na, prej mas luft e knena, këshëri muzika tona, qka titve kërësorë, kokaina, harami, kumorja, parja, lakërqistia. Nuk pëdu me amnistu media, në thash. E qëtë sone, po t'je ndronë. Kur ti se ndronë, tani unë e prapë e bija ato, se thëmë, po shikona, që mi vjusat. Unë ndroj babik, po tjetre se ndronë. E? Te ndronë, po tjetre se ndronë. Qëka du të me bo mu këthje, babik? Edhe so për shërë rëzikë në këtë shësni, qëka, cëli është fundi kësoj shësni? Unë kësoj shësni, babik, isha Allah e ka një hajrë, po, funi nuk e ka të lavdishëm. Unë jem të frigu, babik, për kështë shësni. Unë jem të frigu për kështë shësni ku shdoj dyjtë të dëshërën me ikë për i venit vetë. Pse? Për i venit vetë. Pse? Pse nuk lypën përgjësi, babik. Nuk lypën përgjësi prej atyre që këna votu, jo veç tash, po prej mas lufte.
Nuk e kem kërkesën e përgjësisë babik. Unë ty të akumulon votën, unë ty duhet me ditë shka ora ligje të bëtë i përvan të amen. Ka kanalinës kjo, ik, dërzov, ik, mosrim bab, ik. Nuk duhet me ik o babik. Pse? Nuk duhet me ik se në qofë se ik o më trapozat e kanë këtë venë. Pa marë parashyshe e cilës parti. A i vëvës, a lëdëkës, a pëdëkës, a drejshra të birita. Duhet më nalë babik, se venë është ma i matë se partia. Vene është majmë atë se pushtete. Nuk bëhet, babik. Ishte këna si me barbisedu, me një pak arsye në këtë kohë, që përbes më rana ditës, po kur të folë me do, me situatën, kur të të dëshprimin, shgënimin, do këtë vetë ja i shmendën, kur të të qysh, së mund është me argumentu për kujna me thonë lufta dhe pa prit. Nuk do të më dëshpru, në që ose ti shfosh doza dëshprimit këto. Sa vetë janë që dëgjojnë ty që kam në shfaq doza dëshprimit. Ja, unë e s'pashon, dëshprimit është si një babik. Unë e mos mja e mama, mos ma lujë kështu ma betin. Dëshprimit nuk është të shqia babik. Gëm, jo e mu më s'munësh më thonë ti dëshprimit. Unë e luftej që pas me dvjen këtë venë. Unë e që pas me dvjet balafashona nuk dalë me thonë statusa më kërcëna i mboni. Që pas me dvjet shosh, që të i dini të të shumë. Që pas me dvjet më kushton gjdo fjole emja, gjdo dit, jo vish mu, grus, familjes, gëm, nuk mujnë më konë sonë të matrapaz me ndryshu krejtomi marë të analista me folë, që ka ndodhi me analizu, jo, kjo fenomen e kësë është një. Nuk jo në dëshprim, po thonë të këfjellu, jaran, kjo mu më kushton, jo ma lujti kesh, kjo mu më kushton. Më kushton masa, i tjetëri ma meri noti, ma ndronë kanalin. E unë i të pikësoj përme. Nuk është në rëndësia të kushton asë kushton. E po nuk bëj kompromis. E po nuk bëj kompromis. Dëgjom, nuk është në rëndësia të kushton asë kushton. Në rëndësia është që atë ti ki drejt. E po tash, jënë gëm, më thonë mu pesimist, për të njëtin ti tinglove halom arion të sone, të fjallë që ka i thash. Nuk ka këtu pesimist, kalzova realitet. Unë kalzova realitet, unë e tha shkaj u ndodhi, kësoj shosnije, shkaj u ndodhi juve burra, shkaj u ndodhi juve patriotave, shkaj u ndodhi juve, ti kem, ti njëti në qëndrim e patës i cione, ti bili ke shumë ajo është për. Babi, kështë e knasime barbë, se du, po mene që kënë të i bërë ma madhë shosinor, nuk di se sa me dhonë, mi s'kjil telefonat e mi dhonë, në më zmithonë, zërë, ku shovesh ma mirë. Kontributi është që sësoj. E, s'po folën e s'pjapses dodat, ku shovesh ma smiti. Ti e firë publike, babik. Kush ka Mercedes ma të shtrejt, kush e ka Ferrari ma të shtrejt, po folën për një fenomen. Që son të, po du me do me një. Shtetë është më rënë së shumë se Mercedes-e. E, ishte nga si mi barë që se du, babik. Që edhe është, babik. Fandirit se qa s'kushton me folë, njerës dhe ka ndon jetën për kitë venë, për ka ndon jetën, ma të shtrajten. E ty së tutësh, se të qesim pipune, se të bëjnë ato, ose të kanë me thonë të shpi si e budalti. Ti e bone i meshëm, ti po do me najtë për kitë venë, ti po do me najtë kitë venë, me luftë për kitë venë. Si kam jeti të rkujnë, hë pusit të martë. Që kjo është të realiteti, i hidhën të na. E në kadrojmë telefonon tjetër, alo Mirama. Gëzimi për Prishtinës. Gëzim, mirë se erdhe në emision. Mirë se gjitha. Gëzim, që pëndohën këtë qësini? Që pëndohën me këtë qësini? Para që me filluar emisionin, ti kështë të bu një shkrem Facebook. Edhe sigur me mu lidh, këtë historia jote që ka e folje në statusin të amë që e bona. Sa vjeqari e Gëzim? 37-38 i bëjë dhe pak. Gëzim, nuk pëllëtëzëm o kërkush. Jënë fokusum pleshe 3 mas dodam në TikTok. Nëse do me që një mesaj, në që ato dosiot, në gjithë një perik, veshë një parë të mrandshme, më loftë tyrën dhe dilë dredo dhe thuj fjallët. Nuk shyrë kur kusht tjetër nëse nuk ka mish. Në këna këtu industrinë dhe mesajin në mish. E ceke... Shkyrë shtrajteti. E ceke që luftën që pasë më vjetë në parime. Edhe onë dhe luftoj shumë për parime në këtë qësënje dhe këmë luftu, jo më qujti që mandën, edhe alo që una i që mandën. Që kjo standardin që i këna kri una, fakt të këzim, edhe budalë. Onë dhe pajtu una vlëtësisht me qka e thanë në intro, bële këmë shumë marën se ti me thonë. Këzim, që ka pëndonë në këtë qësënje? Qësënjën tonë, fatë këtësisht, nuk është rezultati që tashët, kjo është që 23 vjetë mas lufte. Politika, korupcioni, ajnia, institucionet e drejtësisë jo në shëndrun, institucionet pa drejtësisë. Po du me cek një rast të rasti i Banjskës kërke, balatin e drejtësisë në zanë gjërtarë,
me 43 gram kokain, 43 doza, mrena palatë drejtësisë. Për kërën e sa kokain, mrena palatë drejtësisë. A të kemë prokuror, kemë gjyqtar, kemë zyrtar. Kasta politike e vjetër e re, krejti njohëm, jena pak dhe një vogël. Gzim. Është fatkeci e madhe, është fatkeci e madhe, edhe në delistash kom luftu me mishë me shpit, jom konfrontu me njerët, por me nejtë kitë ven, po ma nuk i thëmë kërkuj as ek, as re. Fatkecisht. Ka për shumë kjo shusni, Gzim, cëla është e arme kësë shusnije, ku jem sot, me këto që apo ndonë, qësh po doke të shajat? Kom qenë njeri ma optimist në botë për vendin tonë, po stashe ma pesimist në botë. Është një depresion kolektiv, ndoshta edhe ka kalu një pjesë e disa degve të skizofrenisë, jo faj i popullit, se definitivisht populli nuk ka faj, ka faj që kena njerë një stanca nalta që jënë të letë në gosë me krimin, me korupcionin, me trafikim droge, me të natë zezna. Këto që ka dojnë, që ka të kanë qef bojnë. Ju te këtë hajde për bojnë a një plan, një rren, për energjin që s'ka me pasë energji, e kapi në shesin rrymën, neve na i nali, na i shtrajtojnë smimin. Gzim, për milon apsim pak edhe tjerve, thatë që i ndryshu standartën, në thomë që sa që i ndryshu standartën këtë shosni, cëllë është përfundimi kësoj shosnije, kodin zakonor për shumë primitiv, ato tjetrin një zbon, Arab, Vatikan, këto tjetrin njëra, që ka pindohë kësoj shosnije, shosnije izolume që i malasë se në shkup e dorës nuk u kona asë njerë, cëllë është fati kësoj shosnije? Fatkecisht modernitet i tepërt edhe kompleks i tepërt në ka pru këto. Po asë është modernitet, që ku e kam po modern, atë i dorës në shkup i në shku, o babik. Sko lidhjet, të televizion Ajo është industri, babik. Industria e dritave të kuqe është nese. Gzimo, ishte knasime i bashkëpisit du do se jam. Faleminderit. Vazhdo më së tërzo. E, dhe kena obligim, se njështë dhe kanonë një jetë mërë këtë venë. Faleminderit shumë, Gzim. Ishte knasime i bashkëpisit du. Së është realiteti. Kur do që të ndryshe, unë i presë menimet. Pak tën, unë javë qeni telefonat dhe ushtime folë për të tema. Ajo, si kur ata që ja marim votat, ja kanë marë votat, e vinju premtojnë që ka me bo ma mirë për fëmijët e juj, edhe mundi mi pa për naj darësëm, Kër hina të ndrenë me këtë që i valë, mi amarë votën, nëse më najtë pa, ma amë rëzit i shalë në gjenet. E në kuadrojmë telefonat tjetër, alo Mirama. Përshëndetje, Mirama. Mirama, prezentov duda. Hakif, e kështë gjenere. Hakif, prej kajtë për në tretë? Fush Kosovë. Prej Fush Kosovë. Hakif. Fush. Qa përdo me këtë qësni? Si e mbesna, kërë, nuk e mbesna, na e në e një pushtetit që në ka prejtu ndryshe, atër jemi tupit të kujte e vënë të tëmë. Nuk ka lidhe këto këj mirë, këj kësë. Këtu jena me zgjendje kolektive që fëmija 18 vjetët s'ka jetë këtu. Se a i ka modelit i kryume, du me bo shpinë, du me ble Ferrarin, du me bo ato, du me bo këto. Te që këpë nalë, po du më nalë të fenomeni, që ka ndodhë si shosnijës, në si shosnijë në gjendje, zithër mi alon fajna ti, ati, ati. Sa kem fajna, që shë përfundum diri këto? Ku e hoqë mundhen? Pa e mundhë dhe fajtorë tjërë që nga kam pru diri këtu, po, jem fajtorë dhe vetë, se na jemi bojmë klik atat djallin që qëtë atje Lamborghini që i ka marë baba me kredita me fajde, e adadin që alë për Dubajt atje pri pota potav, ja bojmë like aty dhe ja këshyrim, babe, babë gjysh, babik, që farë fëstani ka vesh. Okej. Ko, ndërprej linja, vazhdojme të telefonat tjetër, për, tash jem na babik, dore në zemër, baba dhe babë gjysh. Lajkat babika aty në Instagram e fake. Cek! Që është realiteti? Ta shumë në me onë, tiki fajt, titi, po po, kjo është po, po po se po. Po na i në konë të pështu më burë. Kjo në konë në kanë rritë, da ja, kërë të ka rritë mrena, të ka pështu nanën, motrën, të ka prejtë, të ka vra. Po prapë si të tërsu, bre. Njëti tjena, që ta i në që në konë para lufte. Adhe, nëse nalët e sistemit e ndryshimi, Ka zha u konë marron atër, bre, dim, po, a? Dysyush, bre, a? Spedin, ashtë e konë gabim. Paj, pa, pa, jam njëstu elitën politike, fetare, intelektuale, rolin e tyne, zdo zhalë e shverishin,
Se një rekoni model, shpës një e kod tre modele, kod shumë tre akademika, tre profesora, dy ozolora, dy prifta, një këshis që është i drejta, e s'ko dhe këta të nëzjuj ka pak, të ju daldelat, thua, wow, s'ko ka haram, wow, pithojnë zot një nëzënë të vjetë të nderin, janë dhe në votat, krrk, se që aty s'vjen politikoni, më thonë lem kryet venit, tjesë që të në kryet venit, tjesë që të në kryet venit ati ndek, një ndosëm, këshiltorin komunal, që ka bje Lamborghini, në kryet venit, hëpaj, hëpaj, tjesë që të, nuk vjen aj me zorë, tjesë që të, tjesë që të model, tja bëna soj do, dësa ty like në TikTok, në zhen gruja, thmija, bashkë me thmijin, ty e këshyrë, babik, ato s'ta shtin me zorë politikoni, as hoza, as prifti, as akademija s'ta shtin me zorë, shtë kliku, maraku pak, shefi pak, ka me torë more për vetës, nashtë të morem për vetës, ku e kënë alonë, babik, hajde vetë pazil për ikon, këta të këshikë, po morem, morem për vetës, ku e lamë, o, djemë, ka e shumë që ato, ha, adin më kalzun e kush, ku e shumë morem për vetës, qka është ajo? E në kuadrojmë telefonatën e fundit. Alo, Mirama. Mirama, fitan. Prezentov, Duda. Ismetin nga Gjilani. Zot Ismet, mjësë edhe në emision. Mjësë edhe zeta, fitan. Ismet, qka pëndodh me këtë qësini o Ismet o? Pëndodh, fitan, për mendimin të me dhe në basë përvoj, se kom kogjani përvoj të mirë në këtë qëshrin Dardana, Shqisara, Kosovara, që dhe thune. Unë mendoj që prej para fillimit e fillimit luftës, zonat kanë fillu keqë. Me mendasi, me urrejtje, me pretendime për poste. Po, unë po e filloj tash me një thonje shajtë hynore, kur i një ronca pretendon apo merë postet, e të ditërve, të profesionistëve, njëzme përvoj, ajo është një prejshanje dhe kiametit. Kjo ndodhe në shoqërinë tonë. Me thonë se neve nuk e kemi meritu lirinë, kjo është gjënah më katë shumë i madhë, për ka i herë për në shkomendja valë, a mos, ndodhe edhe kjo që se kemi meritu. Unë përthom 1 milion herë se e kemi meritu, se të jemë shtëpi tonë në vendin tonë. Dhe duhet të mbrojmë, deri edhe njeriu në fundit këtë vendë. Por pas luftës, shka ndodhe, kjo është realiteti që s'mun me ku kërkush, po nuk po e thojnë, po heshtin. E heshtja hynore, thot krijuësi, thot se heshtja është djall i sëmur. A djall i shnoshja po, është djall i sëmur. Duhet me pas guzim qytetari, duhet me folë. Heshtja është aprovim, ti bosh ma to. Aprovim, apo djall i sëmur, që s'po fletë. Dhe në thonjen, su kur përjapim vetë vetës gjakun me pamukë, brezave nërve, në brezat fmitë të tani kemë qënë humbje vetë, as kusë në e këcu. Po se gjenatë, s'ka jetë këtu, apishe që shëboni aj, ti apishe, baba jotë, smujti, s'ma tani ki babën, apishe që shëboni aj, nona jotë të zditi, kësëraj, apishe djali filonit qka boni, për Lamborghinin, së e di, aja, tash, pa dyshim të politika, po. Tash kjo ndodhi, se për njëherë pas luftjes, pikëspari prezendoj dhe disa ignoranca hypin fuqi. Inteligenca u dashke me heshtë. E, po, ma sa i ka prunat, as ne ka pruneve, as Serbia, as këfori, ata e kena votu vetë, edhe këta, edhe ata. Pasurimi shpejt i personaliteteve të ndryshme që na sot, edhe sot javmojnë zhagin, që është turpë për një qytetarë, kure sheta, shumë e full për vetin është s'ka kuptim. Po unë liderit tem, që i kumë shku disa vite, unë kam kërku falje të zoti, se pas në bom katë. Se e kam pa me sytë e mi, e kam prejkë. Se a jështë pasuruar s'bom milioner. Kur unë personalisht familja imi mbi 155 vite, zotri Fidan merë pak Gjermani dhe Zvicve. Dhe kure krahasoj liderin tem, me familjen teme, a i ka qenë zero. Po sot ashtë multimilioner, e na elham për zotit, se e kemi njësë. Elham. E po unë ati si shkojmë brapa. Po një qytetar me vetë dijet plot, e kam thonë gjithëherë dhe po e thonë dhe dhe i vdekje, që i shkon një lideri, apo një partije, jetë prioritet para adheut shajt, para popullit me gjitha këto parti i facezeza, gjitha meren, a i nuk është qytetarin deshëm. A nuk është vedije se qka është ka bërë.
Unë e du një lider, po e du përmes programit, përmes punës, përmes kontributeve që ja shoh dhe i preki. Dhe kjo ka ndodhë, pasurimi i shpejt. E shkatrun, që është shkatflasun e kjo është e vërtetë. Dhe thërmë një emision edhe unë të tregoj, krejt me fakt. Dhe e në më ndërë. Pjutras, juve me telefona, pjutras. Po. Pjutras, juve me telefona, pjutras. Po. Pjutras, pasurin shoqërore, të popullit, fabrikat, gjithë shka këta i bonën për veti. Këta e qitën hartë Kosovën, në tavolinë e qitën, dhe e ndonë pasurin deri edhe malet edhe gurt i kanë shtryllë, se lejemo fabrikat. Po së lasë për në gjelan, 13.000 punëtor kanë hinë më nxes, dhe kanë dole ora 3 me shkunë shpit. 13.000, sot si kja 3.000, zote fita. Zotin Smet, për në fund krejt, se duna me shkunë marketing, më këtë ju me Musafirin, sonde kam në studio zotin Zaven Smith, zotin Sen Drunishi, mas krejt ju në polemikav, si ndodhën akuzavë që i pat, për me diskutu pak ma zotësish, për në fund krejt, cilë është fundi, që ka përdo këtë fati kësë është një? Fundi mos vetë për këtë shoqëni Fidan, mos vetë, po e flasë edhe një, po ta them nga përvoja, i kam 5.000 dhe i kam Zvicër. Me e gjatë, Nizmet. Kam 5.000 pa. Ndështë ta bohën edhe 15. Kam shku vetë i kam 17 atje. Nuk kam më fmi. Ata e në të humbur. Ne ta dinë gjdo shqiptar. Se kur më këto s'ka në më këthy. Edhe nga kush? Në këta faqezi, më falë shpreje. Këta e në faqezi. Këta e kanë prupunën. Për para, shkohë, më fanë shpreje, okupatori, tash, lideret, partijak, këti veni. Zotin Smet, në bashkë në dijemi se cilin print, e me se cilin tri këti venit, që pa fojnë e tyne, nashta me fojnë e jurnekeve dhe modeleve që kemi marë, e me inatin e kriju, me lakmin që kemi bo, kemi onë para këti venit, kështu para kësoj stati. Vetëm edhe një detaj, ma bohalat, lutëm, vetëm edhe një detaj. Shifet token e Kosovës gëtë vit, asë 5% nuk është lavru, asë nuk është mbjellë grurë. Asë 5%, vidam. Turpë, dhe nga këtyne. Te për toka këta që iman. Zëdi Smet, ishte knasisis dhe ermi bashkë bisedu me ju në bistetar të tarsyshëm të nga. Respekt për ty s'pa fond, vidam. Fanderit shumë. Pasamor më ahën po meni një solidaritet për te militantizmit politik, kundran par është misqenja e armja kësoj shosnije për te intereset politik. Mu përvejt të nga shumë optimizm. Falimderit shumë, Zotin Smet, tjua dhe krejt tjetë si telefonu deri tash. Si telefonu deri tash, natën i mirë. Falimderit shumë, si telefonu deri tash.